Zonja dhe zotrin, përshëndetje, do t'jemi së bashku në këtë edicion informativ këtu në ekranin e Panorama Televizion. Vjojmë njërë me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Serbët e Kosovës po protestojnë sërish këtë të njëjtë kundër kryetarëve të rinj shqiptar të komunave. Protesta ka qenë kryesisht e qetë, ndërsa dy shqiptar janë sulmuar në Mitrovicën Veriore. Presidentët e Kosovës dhe të Serbisë kanë ngulën të njëjtën se duan të qetësojnë një krizë të dhunshme në veri të vendit, por treguan pak shenja të tërheqjes nga pozicionet e tyre kundërshtare. Ndërkohë që ata jepnin mesazhe të tyre nga një samit në Moldavi, ku ndodhen më shumë se 40 lider evropian, në terren situata është tuajse e njëjtë. Në ditën e 7 të protestave këto tenjete ato nuk ishin të dhunshme si gjatë hënës, pavarësisht sulmeve sporadike. Protestat përmbahen në Zeçan, Zupin Potok dhe Leposavić. Ndërkohë dy shqiptarë u goditën nga një grup serbësh në veri të Mitrovicës, sqaroi policia e Kosovës. Nga ana tjetër, në Mitrovicë të Jugut u mblodhën një grup qytetarësh shqiptar përkundër kërkesës së policisë vendose që të mos i përgjigjen thirrjes së postuar në media sociale për protestë dhe marshim drejt veriut. Sipas saj, në mesin e tyre ka dhe qytetar nga Shqipëria, disa prej tyre thanë se po protestojnë në mbështetje të policisë së Kosovës. Kundraja tyne të cilët nuk e lojnë policinë me kry punën mrena Kosovës. Jena mësu më me ta dhe tash nga u ka bodhe më honë qa që mund, ku që nuk mundu me bona drejtim absolut, as nisan ma shumë, për pos me shprejmë lef. Ma shumë lef, po edhe dëshirë për me kalëzu lo që jena në të këtun, jena dhe më honë në venin ku jena lindë, venin ku jena rritë, ku i kena të portun, e për kundra si për neve nuk bëhet asni hap, asni kur gjo. Pjesar të policisë shihin të pranishëm në vendngjarje. Policia e Kosovës tha më herët se është vërtetuar se thirrjet për protestë të bëra në mediat sociale vijnë nga profile të dyshimta dhe mund të jenë qëllim këshia. Edhe ministri i Brendshëm Gjelar Zvelça tha se thirrjet të tilla nuk e ndihmojnë Kosovën. Ndërkaq kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha se situata e tensionuar në veri të vendit është pasojë e grupeve të armatosura të cilat shtiren si protestues e në fakt janë banda kriminale të Serbisë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha të njëjtën se nuk do të tërhiqet nga vendimi për të vendosur krye komunare shqiptar në zonat me shumicë serbe. Ndërkohë ambasadori amerikan në Prishtinë tha pas takimit me kreun e qeverisë të Kosovës se Shtetet e Bashkuara po punojnë për të ulur tensionet. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha të njëjtën se nuk do të tërhiqet nga vendimi për të vendosur krye komunare shqiptar në zonat me shumicë serbe. Një veprim që shkaktoi tensione dhe detyroi NATO-n të shtojë trupat shtesë në rajon. Ai tha gjithashtu se veriu i Kosovës duhet të çlirohet nga bandat kriminale. Ne ndodhemi në një situatë të vështirë për shkak të grupeve të armatosura të cilët shtiren si protestues e në fakt janë banda kriminale në veriun e Kosovës, prej të cilëve duhet të çlirohet edhe Republika jonë demokratike, por njëkohësisht edhe komuniteti serb dhe për këtë po ashtu e kemi mbështetjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Unë besoj që kryetarët e komunave duhet të jenë në ndërtesat dhe zyret e kryetarëve të komunave. Nuk ka nevojë për paralelizma. Kemi nevojë për normalitet, për republikë, për demokraci, për komunë në funksion të qytetarëve. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Havenier, tha pas takimit me kryeministrin e Kosovës se Shtetet e Bashkuara po mendojnë se çfarë mjetesh të tjera kanë për të inkurajuar qeverinë e Kosovës të qetësojnë situatën në veri. E pyetur për sanksionet potenciale që mund t'i vendosë SBA-ja Kosovës për mos koordinim me të, Havenier tha se ka pasur disa pasoja, por shpresoj të kalojmë këtë situatë që të mos ketë pasoja të tjera. Si pasoj e parë për situatën e krijuar në veri të vendit, ambasadori Avenier bëri të ditur më 30 maj se stërvitje Defender Europe 23 kanë marrë fund për Kosovën. Trazirat në veri të Kosovës janë intensifikuar që kur kryetarët e zgjedhur nga votimet e 23 prillit morën detyrat dhe u instaluan në dy nga katër komunat. Dy krye komunare të tjerë janë nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës, të cilët kanë preferuar të mos shkojnë në zyrat e tyre. Popullsia me shumicë serbe në katër komunat bojkotoi zgjedhjet e prillit duke lejuar kandidatët shqiptar të fitojnë votimet me 1% të ulët votash. NATO ka dërguar në Kosovë 700 trupa paqëruajtës shtesë pas tensioneve në veri të vendit. Shefi i NATO-s Jens Stoltenberg e cilsoi dhunën ndaj ushtarëve të KFOR të patolerueshme, ndërsa tha se alianca do të qëndrojë vigjilente për zhvillimet në Kosovë.
700 trupa përforcuese janë dërguar në Kosovë pas tensioneve të krijuara atje, si pasojë marrjes së detyrës nga kryetari të rinj në komunat me shumicë serbe. Vendimi vjen për qetësimin e dhunës së krijuar në veri të vendit, theksoi shefi i Aleancës së Atlantikut të Veriut, Stoltenberg, gjatë takimit me ministrat e jashtëm në Oslo. NATO do të jetë vigjilent, ne do të jemi atje për të siguruar një mjedis të sigurt, si dhe për të qetësuar dhe ulur tensionet. Para gazetarëve, Stoltenberg tha se dhuna kundër paqëruajtësve të misionit të NATO-s, KFOR-it në Kosovë, ishte krejtësisht e papranueshme, për shkak të tensioneve të krijuara mes protestuesve serb dhe ushtarëve të KFOR-it. Në zveçanë veri të Kosovës, 30 ushtarë mbetën të plagosur, sikurse edhe 10 protestues. NATO-ja vendosi të riste misionin e saj me 4000 trupa në Kosovë dhe me 700 shtesë, pas plagosjes së paqëruajtësve gjatë përleshjeve me protestuesit serb në komunën e Zveçanit në 29 maj. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e tjera të Kuintit kanë fajsuar qeverinë e Kosovës për tensionimin e situatës në veri të vendit. Kryetarët e rinj shqiptar të komunave Mitrovice Veriut, Zveçan, Zubin Patok dhe Lepo Savic kanë dalë nga zgjedhjet e jashtëzakonshme të 23 prillit, të cilat u bllokuan nga komuniteti serb. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani thot se me saj dhe homologut serb Aleksandar Vučić nuk do të ketë takim në samitin që po mbahet në Moldavi. Si pasaj, Serbia ka shërbyer vazhdimisht si një satelit i Rusisë me qëllim destabilizimin e Kosovës dhe vendeve të rajonit. Osmani akuzoi Vučić se po përdor bandat kriminale për të krijuar trazira në vend. Nga Moldavia, ku mori pjesë në samitin e dytë të Komunitetit Politik Evropian, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani tha se Serbia ka shërbyer vazhdimisht si satelit i Rusisë në rajonin e Ballkanit me qëllim destabilizimin e Kosovës dhe vendeve të tjera të rajonit. Ne si rajon, me në veçantë si Kosovë, jemi përballë sfidave të tilla, sepse Serbia vazhdimisht ka shërbyer si satelit i Rusisë në rajonin tonë, duke tentuar ta destabilizoj Kosovën, por edhe shtetet tjera të rajonit. Kështu që unë jam këtu sot për të kërkuar për krahjen e partnerve tonë, që të luftojmë këto tendenca destabilizuese, që të luftojmë së bashku për sundim të ligjit dhe të parandalohet ndikimi edhe i propagandës, por edhe i këtyre tendencave. Teksa ju referua tensioneve në veri të vendit Osmani theksoi gjithashtu se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić përmes përdorimit të bandave kriminale atje kërkon trazira në Kosovë. Vučić është i interesuar që në përmjet bandave të ti kriminale të destabilizoj vendin ton, nuk duhet asesit të lejojmë një gjithë të til, prandaj koordinimi me aleatët të antë të cilët kanë qëndruar pran nesh për gjatë kohëve më të vështira, por edhe për gjatë sukseseve tona, është kyqe në mënyrë që të arrim bashkarisht edhe të shtensionohet situata, por edhe që të shtyjmë për para ide, propozime të cilat kontribuojnë për paqe, stabilitet. Në orët e pasdites, së tajnjit e zonjë Osmanë tha se ka diskutuar për situatën aktuale në Kosovë me presidentin Emmanuel Macron dhe kancelarin Gjerman Olaf Scholz, si dhe me përfaqësuesin e lartë të BE-s për punët e jashtme Joseph Borrell, diskutuan për zhvillimet e fundit në Kosovë dhe rajon dhe përpjekjet tona të përbashkëta për paqen, sigurinë dhe stabilitetin, shkroi Osmani në Twitter, duke më dhënë detaje shtesë. Më herët Osmani refuzoi të takonte presidentin serb Aleksandar Vučić. Pas këtyre takimeve, presidenti i Francës Macron tha se Gjermania dhe Franca u kanë kërkuar Kosovës dhe Serbisë të mbajnë zgjedhje të reja në komunat me shumicë serbe në veri të Kosovës. Franca dhe Gjermania u kërkuan udhëheqësve të Kosovës dhe Serbisë të organizojnë zgjedhje të reja në rajonet e prekura nga trazirat sa më shpejt që të jetë mundur, tha Macron, i cili shtoi se u kërkuar që të qartësohen edhe rregullat për zgjedhjet. Ai tha se gjatë javëve të ardhshme do të ketë vendim të qartë për situatën në veri të Kosovës, dhe se për këtë gjë u pajtuan gjatë takimeve me kancelarin gjerman Olaf Scholz dhe liderët lokal, presidentin e Kosovës Vjosa Osmanin dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Kryeministrin Sali Berisha, dhuna e protestuesve serb ndaj ushtarëve të KFOR-it çon një situatë dramatike dhe kritike si kur më parë. Berisha mbështet vendimet e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti duke theksuar sa i kërkon të zbatoj kushtetutën e vendit ndërsa nuk lë pa shënjestruar edhe kryeministrin Rama. Plumbat e bandave serbe në Jelekt, por edhe plagosjet e ushtarëve të KFOR-it dëshmojnë se aty situata është më dramatike që nga lufta e çlirimit të Kosovës.
se nacionalizmi serb në të gjithë qenjen, ekzistencën, projektin e tij ka vetëm Serbinë e Madhe. Edi Rama ka qenë në mënyrë absolute këto vite një ndihmës i shpifur i Aleksandar Vučić dhe ka futur thika pas shpinë e Kosovës në çdo moment. Edi Rama është një aset, një peng i shpifur në duart e Vučićit. Gjatë këtyre ditve, qëndrimin e Zotit Kurti unë e kam pa, qëndrimin e një kryeministri që kërkon të zbatoj ligjet e vendit ti. As me denim, as me sankcion, ose druaj se denime dhe sankcionet e ndaj Kosovës lexohen si një inkurajim nga nacionalisti i verbër Vučić dhe në këtë kontekst unë jam skeptik se ato mund të ndikojnë pozitivisht në zgjidhjen dhe paqen në rajon. Presidenti i Republikës Bajram Begaj thotë se është e papranueshme që popullata serbe në veri të Kosovës të keq përdoret, ndërsa dënon dhunën me trupat e KFOR-it dhe median atje. Ndërkohë, presidentja hungareze kërkoi që palët të ulin tensionet në mënyrë që situata të mos përfundojë në një konflikt ushtarak. Tre janë shqetësimet kryesore të presidentit të Republikës Bajram Begaj sa i përket situatës së tensionuar në veri të Kosovës, duke ndjekur të njëjtën linjë me homologën kosovare Vjosa Osmani. Në fakt, keqpërdorimi i popullatës serbe në veri të Kosovës dhe dhuna e ushtruar ndaj trupave paqëruese të KFOR-it dhe medias është e patolërueshme e pajustifikueshme. Gjatë një takimi me homologën hungareze Katalin Novak, e cila po zhvillon një vizitë zyrtare në Tiranë, kreu i shtetit tha se asnjë pretekst nuk mund të nxirret për të justifikuar mos zbatimin e marrëveshjes së arritur midis Prishtinës dhe Beogradit në Bruksel dhe aneksin e saj në Horë. Ndërsa tensionet në veri të Kosovës vijojnë, presidenti ka dhe këtë mesazh. Prandaj mendoj që në këtë moment nevojitet një tensionim i situatës, të tregohet maturie dhe durim dhe të shërbehet zgjidhjes së problemit dhe të jetë busulla e orientimit të dy vendeve për arritjen e asaj marrëveshje që është dakordsuar. Ndërkaq, presidentja hungareze tha se palët duhet të tregojnë kujdes në mënyrë që situata të mos përfundojë në një konflikt ushtarak. Të gjithë e kanë vëmendjen tek Ukraina, por nuk duhet të harojmë dhe tensionet në Kosovë mund të ketë përshkallëzim të situatës dhe të jemi në një konflikt luftarak. Dëshirojmë paqen dhe stabilitetin e Kosovës dhe rajonit, mbështesim integrimin e vendeve të rajonit dhe diplomatët hungarez do të ndihmojnë. Në çdo forum e themi se sa më shpejt Shqipëria të jetë pjesë e BE-s, kemi mbi 400 trupa në Kosovë. Uroj shërim sa më të shpejt ushtarëve të KFOR-it që janë lënduar. Serbët protestojnë për 26 majit në veri të Kosovës për shkak të instalimit në ngjyrat komunale të kryetarëve të rinj shqiptar të zgjedhur me 1% të ulët votash në zgjedhjet e 23 prillit. Lideri demokrat Sali Berisha paralajmëron dorëzimin e provave për farsën elektorale të 14 majit. Në një dalje për media duke i referuar Bashkisë Kamës, ai tha se ato janë antikushtetuese. Ndërsa shtoi se do të kërkojë rivotim në ato bashki ku është zgjedhur mandati i opozitës. Rivotim në të gjitha bashkitë ku është zgjedhur mandati i opozitës. Kjo ka qenë kërkesa që ka bërë ish lideri demokrat Sali Berisha pas humbjes dërmuese në zgjedhjet vendore të 14 majit. Në një deklarat për mediat jashtë vendit, Berisha tha se provat që disponon do t'i bëjë publike, ndërsa akuzoi Ramën se po i bën presion KQZ-s për të mos i pranuar. Të dorëzoj çdo dokumentacion që disponon për farsën e të mërshme zgjedhore në Kamz dhe pastaj në bashkit e tjera. Ne disponoj dokumenta të pakundrështueshme. Ka një tendenc dhe një urdhër nga Edi Rama që të mos dorëzohen dokumentat e kërkuara nga pala e interesuar që është kandidati. Kjo është një porosi që duhet hidhet poshtë me guxim nga KQZ-ja.
ose do denohet çdo përpjekje për të penguar transparencën e plot të një procesi antiligjor, antikushtetues në këmbë në mënyrën më klasike, por në një seri bashkisht tjera të vendit. Teksa mori shembull vjedhjen e mandatit të bashkisë Kamës, Berisha theksoi se zgjedhjet janë antikushtetuese, përsa ko janë të tilla nuk do të njihen. Në të gjitha bashkit ku është marrë mandati opozitës, ne natyrisht nuk njohim këto zgjedhje. Opozita ka marrë rreth 40% të votave dhe fal këti manipulimi grotesk të pa imagjinueshëm, këto 40% kanë prodhuar vetëm 5% të pushtetit. Komisioni Ankesave dhe Sankcioneve vendosi rinumërim të bashkisë të Rogozhinës, ndërsa për Kamzën kërkoi nga koalicioni Bashkëfitojmë të sjellin prova mbi parregullësitë në procesin zgjedhor. Gjatë takimit me disa të rinë në Vlorë, ish-krye demokrati Lulzim Basha thotë se marrëveshja Berisha Rama e vitit 2008 dëmtoi bashkëtesën demokratike. Sipas tij, besimi në politikë ka rënë pas zgjedhjeve të 14 majit, ndërsa nuk kurseu ironin ndaj liderit demokrat Sali Berisha për thirrjen e protestave kundër qeverisë Rama. Marrëveshja 2008-s mes Berishës dhe Ramës për ndryshimet kushtetuese për Lulzim Bashën nuk janë gjë tjetër vetëm në dëm të demokracisë. Nga Vlora, ku pati një takim me të rinj të ish-krye demokrati Basha, tha se një marrëveshje e tillë ishte kurt për pluralizmin politik në vend. Sepse ndryshimet e kushtetutës në 2008-ën u bën pikrisht me dritshkurtësinë e përfitimit menjëhershëm. Çfarë përfitoi unë? Tha njëri, çfarë përfitoi unë? Tha tjetri dhe e bën këtë gjë në Shqipëri. Tani duhet mendoj afatgjatë. Është detyra jonë, veçanti detyra juaj si breziri, të mendoni dhe jeni të prirur të mendoni, jo thjesht për 4 vitet e ardhme, se ju e keni jetën përpara. Prandaj jam i lumtur që jam këtu me rinin, sepse ju nga vetë natyra jeni të interesuar jo thjesht për diçka sot për sot, po jeni të interesuar duke pasur jetën përpara për diçka të qëndrueshme. Zgjedhjet e 14 majit Bashë e cilëson pikën fundore të besimit të njerëzve të politika, ndërsa këmgull për listat të hapura. 14 majit kemi arritur pra në pikën më të fundit të besimit të politika. Çfarë duhet bëjmë që të ringjizim besimin të politika jo si një mjet për të shërbyrë një grush të njerëzish, por si një mjet për të shërbyrë qytetarëve. Sepse kemi ardhur këtu? Sepse shumica e qytetarëve nuk besojnë më që ky sistem politik me këto rregulla të pa barabarta, të pa drejta, i shërben atyre. Edhe pse vlerësoi rrugtimin politik me Sali Berishën, Basha kërkoi reflektim nga ky fundi, ndërsa nuk kursej rënin ndaj liderit demokrat për rrëzimin e Ramës nga pushteti përmes protestave. Nuk do më dëgjoni kurrë të lëpi atë që kam përshtyrë. Me Sali Berishën kemi pasur një pjesë të veta pozitive, të pa diskutueshme që edhe sot nuk mund t'i mohojmë. Prova vërtet e leadershipit është kur duhet marrësh vendim të vështirë. Prova vërtet e leadershipit është nëse ndodhesh para një vendimi që o do të sakrifikosh veten, o do të sakrifikosh ata që të kanë besuar leadershipin. E dëgjuat çfarë tha pas kësaj? Dëgjuat sulmet, baltën, shpifjet. Ku jemi sot? Ku e kemi sot revolucionin që do rrëzonte për 6 muaj Edi Ramën? Ku e kemi sot retorikën gjithë inflacion të shitjes zgjedhjeve, se shpifjet dhe balta që hidhet sot ndaj meje është e njëjta që hidhet Edi Rama kundër meje. Për Bashën, alianca me Perëndimin dhe lufta kundër korrupsionit janë shpresa e vetme e vendit. Sekretari i përgjithshëm i Partisë së Lirisë Edi Blushi vijoi denoncimin me krimin elektoral në Kuçov. Përmes famjeve filmike të pakundërshtueshme, ai tha se vërtetohet vjedhja e mandatit nga kandidati i Rilindjes, ndërsa kërkoi hetim nga SPAK. Një tjetër prov filmike e pak kundrështueshme, të cilën juftoj të ndiqni. E bërë së fundmi publike, vërteton faktin tronditës dhe denoncimin e hershëm të Partisë së Lirisë se bashkia e Kuçovës është grabitur nga narkoshteti. Kjo video tregon qartësisht se si makineria kriminale e Rilindjes mbush kutit me flet votimi që vijnë nga jashtë dhe se si numëruesit në fakt nuk kanë lexuar vullnetin e zgjedhësve të Kuçovës, kasapana elektorale është më e qartë se kur dhe mjafton edhe kjo provë ekstra që jo vetëm SPAK dhe drejtësia të vijet në lëvizje, por që zgjedhjet në Kuçovë të mos pranohen. Drejtësia shqiptare
duhet të veprojmë më njëherë. Qeveria ka shtyrë vendimin për reformën e pagave. Lajmi u bë i ditur nga Ministria e Ekonomisë dhe Financave Delina Ibrahimaj, që sqaroi se kjo bëhet me qëllim përgatitjen e plotë të dokumentacionit dhe për të mos shkaktuar vënesa në paga. Dhe pse parlamenti miratoi rritjen e pagave për administratën publike, paga për muajin maj do të kaloj siç ka qenë. Sipas ministres së Financave Delina Ibrahimaj, gjithçka bëhet me qëllim përgatitjen e plotë të dokumentacionit dhe për shkak se zbardhja e vendimeve dhe aplikimi tyre merr një kohë më gjatë. Duke qenë se janë mbi 200 institucione të administratës qendrore, të cilat preken nga këto vendime, por janë dhe mbi 130.000 të punësuar, duke bashkuar këtu dhe të punësuarit në shëndetësi, të punësuarit në arsim, të punësuarit në fushën e sigurisë, pagat e cilve u miratuan që në muajin prill, zbardhja vendimeve dhe aplikimi vendimeve merë një kohë më të gjatë. Kjo është arsyeja pse për të qenë më koherent dhe për të shkaktuar sa më pak vonesa në marrjen e pagave, ne kemi kërkuar gjitha institucioneve buxhetore që të përgatisin dokumentacionin e nevojshëm me qëllim që pagat e muajit maj në fazën e parë të kalojnë siç ishin para se të hynte në fuqi reforma. Ndërkohë, ne me zbardhjen e vendimeve do të instruktojmë për dokumentacionin e nevojshëm me qëllim që shtesat mbi pagë të aplikohen qoftë për muajin prill, qoftë për muajin maj. Një javë më parë kuvendi miratori për ekligjin që rrit pagat për presidentin e Republikës, kryeministrin, ministrat, deputetët dhe punojësit e administratës publike. Ligji mori 95 vota ndërsa votua dhe nga deputetë opozitës. Ish ministre e Ekonomisë dhe Financave Anila Dena i thotë se rritja e pagave për deputetët, ministrat dhe administratën u bë për të ruajtur hierarkinë. Në një intervist për Panorama Televizion, ajo tha se rritja nuk mund të konsiderohet dyfishimi pagës, por të justifikoj besimin e dhënë nga qytetarët. Deputetja e Partisë Socialiste thotë rezultati i zgjedhjeve të 14 majit ishte i pritshëm, pasi ndihmoi jo pak edhe gjendja e opozitës. Nuk ishte e pranishme në seancën ku u votua rritja e pagës për ministrat dhe deputetët, por ish ministri e Ekonomisë dhe Financave Anila Denaj thotë se do të ngrinde kartonin jeshil si kolegët e saj socialist. Reformën e qeverisë për rritjen e pagave të 130.000 punonjësve të administratës e konsideron nevojë pas krizave ekonomike. Unë kam qenë ministre, jam dhe deputete, dhe ju a them sinqerisht. Paga dinzitoze, 1.000 euro për një ministër deputet, në kushtet shqiptare, nuk justifikon. Si një logik që qëndron për cilësin dhe jo për t'i bërë as deputetat as ministrat, si një dele e zez për luftuar ato mbetje të tranzicionit që i quajmë korrupsion. Në një intervist për Panorama Televizion, liqëvënësja socialiste është në të njëjtën linjë me kryeministrin Edi Rama për kohën e hyrjes në fuqi, ndërsa do të preferonte një rritje më të vogël. Efektiviteti të kse page do të ndoste pak më vonë, atyre kur të gjithë të ishim të qartë që 900 euro është arritur, unë kësa qase do t'i afrosha. I gjithë ligji në frym nuk mund të ketë rolin e deputetit vetëm dhe pagën e ti. Janë 39 miliard lek. Si pas Denaj, të rritja e pagës do të ndryshoj raportin mes deputetve dhe zgjedhësve. Unë mendoj që do t'i bëjmë më shumë zgjedhësi të mendojnë dy herë kur t'japim votën në 2025-ën, se cilët deputet do duan në Parlamentin e Shqipërisë. Është një presion shumë i madhë që sot të gjithë deputetet që e kanë aprovuar këtë ligjë do të amendojnë më mirë punën e tyre dhe në këtë dy vjeçar që kanë ngelur. Rezultatin e 14 majit, ku Partia Socialiste mori 53 bashki, për Denaj nuk është surprizë, por fryti punës së partisë dhe gjendjes së opozitës. Kryetarët e partisë, kryetarët e organizatave dhe të gjithë strukturat, gjatë vitit kaluar, janë të gjitha të reorganizuara, patronazhistët, aktivistët, janë të gjithë element të një qasje që sa do të tallet opozita, ne na ka rezultuar që ecën drejt fitores. Tani, në fund fare, ngelet rezultati, dhe rezultati flet vetë. Është absolute që mungesa e një opozite konstruktive, ishte edhe një arsye tjetër që na dha këtë fitore në disa zona, sidomos në veri të Shqipërisë, të cilën neve absolutisht e marrim si një fitore fantastike. Propozimi të ish kryeministrit Berisha për votim të detyruar thotë se i ka ikur koha, ndërsa ka një sugjerim edhe për opozitën. Ndërgjegjësimi që të gjithë duhet shkojmë në votim është absolut, por jo me detyrim. Opozita të zgjidhë liderin e saj, të bashkohet
dhe të bindi me ndërgjegjësim dhe me atë që përfaqëson, që njerëzit shkojnë ta votojnë. Me detyrim ka ikur koha. Për reagimet në Greqi për arrestimin e Fredi Bejlerit, deputetja Denaj dha këtë përgjigje. E ndjek nga afër të gjithë reagimet në mediat greke, po kuptohet totalisht në heshtje. Dhe unë do thosha vetëm një koment, që ne jemi një shtetë sovran, kemi organet tona lizbatuse, dhe do ndjekim të gjitha këto kritere brënda kontekstit tonë lokal. Shkrirje në Akademisë Albanologjisë me ato të shkencave kanë kërkuar këta të fundit. Në një konferencë për mediat kreu i Akademisë Shkencave Skënder Gjinushi tha se vendimi i qeverisë nuk është një favor që i bëhet atij, por vetë Akademisë Albanologjisë që sipas Gjinushit mund të mbetej rrugëve. Pas vendimit të qeverisë për shkrirjen e Akademisë së Studimeve Albanologjike, kreu i Akademisë Shkencave Skënder Gjinushi tha se bashkimi i tyre ka ardhur me kërkesë të këtyre të fundit. Në një konferencë për mediat, Gjinushi e quajti vendimin emancipues dhe jo një qok politike të qeverisë ndaj tij. Për Gjinushin, ata që e shohin si marrje të këtij institucioni është gabim, pasi ai thotë që është mundësi bashkëpunimi. Asa na ministria, sot është nën ministrinë e arsimit. Dhe sjell në akademi, dhe ju këtë qoni qok politike, kjo është drejta juaj. Kurse në fakt largohet nga politika dhe vjen tek Akademia e Shkencave. Qëllimi ynë pra i Akademisë Shkencave, i asamblesë saj, dhe ky është vendim i asamblesë, që institutet binë siç janë. Pra dhe nuk binë për të dobësuar, binë për të forcuar, edhe në kapacitetet njerëzore. Për kreun e Akademisë së Shkencave, kjo është zgjedhja më e mirë. Ma dje do ishte, në qoftë se do pranonin dhe ne të bashkohen. Vetë asa nuk pranon të shkoj pranë universitetit, se që të përputhje me ligjin duhet shkoj pranë universitetit. S'mund të ri nën ministri, po mos ta pranojnë dhe ne mbetet e trukve, shtu që ne shqyrë që javim derë. Në këtu. Pra në këta aspekt, kjo është zgjidhja e vetme dhe mirë planuar dhe nuk bëhet na halli, që ne këtë kemi kërkuar pa marrë nëse asa ka status ligjor apo jo. Për mënyrën se si do të funksionojë Akademia e Studimeve Albanologjike pas këtij bashkimi, Gjinushi tha se asnjë shpenzim nuk do të bëhet pa firmën e drejtorit përkatës. Qoftë buxheti i asës shkonte nëpërmjet ministrisë dhe administrohej nëpërmjet bordit të administrimit me shumicë përfaqësues të ministrisë, pra të ekzekutivit, tani buxheti do vinë nëpërmjet akademisë dhe do kontrollohet nga vetë drejtuesi të institutit. Ligji ynë e thot qartë që institutet janë autonome, buxheti del zëmë vete dhe thuhet nuk bëhet asnjë shpenzim pa firmë e drejtorit përkatë. Pra, kjo është fitim autonomie dhe kjo është politizimi. Për debatin mbi konfliktin mes ASA dhe Ministrisë Arsimit për përmbushjen e kritereve për arsimin e lartë shkencor, Gjinushi argumentoi se nuk është për fajtë të tyre, por për shkak të mos funksionimit të deri tanishëm. Dhe është tjetër vendimi i Ministrisë Arsimit që konstaton që ASA s'është në përputhje me ligj. Ky konflikt që ka ASA që në krijimin e vet me ligjin e arsimit lartë nuk është për shkak tonë. Dhe në nuk ndërrim këtu. Ta gjitha e zhumë, mbyllet, asa, që në fakt nuk është mbyllet, por është zgjedhje në sistemi arsimi se nuk u futë dot. Gjykata e posaçme e apelit ka lënë në fuqi masën e arrestit me burg për kryetarin e zgjedhur të bashkisë së Imarës Fredi Beleri. Me anë të një vendimi të marrë këtë të enjtë, gjykata ka liruar bashkëpunëtorin e tij i akuzuar për blerje votash për zgjedhjet e 14 majit. Gjykata e posaçme apelit ka lënë në burg kryetarin e zgjedhur të bashkisë së Himarës Fredi Beleri, duke lënë në fuqi masën e arrestit me burg në akuzën e blerjes së votave. Ndërsa për bashkëpunëtorin e Belerit Pandeli Kokaveshi, apeli GKK-s ka caktuar masën e detyrimit të paraqitjes për shkak të gjendjes së tij të rënduar shëndetësore. Pas daljes nga gjykata, avokati i Kokaveshit Marcel Zhupa tha se në gjykat kishin dorëzuar prova të reja sa i përket gjendjes shëndetësore të klientit të tij. Sipas avokatit, mjekët e spitalit ton nuk mund të garantojnë mbarvajtjen e trajtimit mjekësor dhe për këtë arsye kërkuan lirinë. Ndërsa avokatët e Fredi Belerit insistojnë që nuk ka prova për përfshirjen e klientit të tyre në blerjen e votave. Vetë kryebashkiaku i zgjedhur i Himarës nuk ka qenë i pranishëm në seancë,
duke zgjedhur të përfaqësohet nga avokatët. Kandidati koalicionit bashkëfitojnë për bashkinë e Himarës Fredi Beleri, u arrestua me 12 maj në lokalin e tij, teksa ofronte para për të bler 8 vota në shifrën e 40.000 lekëve. Arrestimi erdhi pas denoncimit në prokurori nga një person, i cili kishte treguar se ishin ofruar para në këmbim të votave. Po ashtu Beleri, sipas organit të akuzës, u premtonte qytetarëve se do t'i përfshinte në skemën për përfitimin e shtetësisë greke dhe të pensionit nga shteti grek. Ndërsa përmes bashkëpunëtorëve të tij, dyshohet se paguante shuma nga 50 deri në 200 euro për një votë në favor të tij. Pavarësisht hetimit të nisur ndaj tij, Fredi Beleri mori bashkinë e Himarës me 19 vota më tepër përballë kandidatit socialist Jorgo Goro. Greqia ka protestuar ashpër për arrestimin e Fredi Belerit, duke cilësuar si të motivuar politikisht. Ministria e Jashtme greke reagoi pas vendimit të gjykatës së posaçme të apelit që la prapahekurave kryetarin e zgjedhur të bashkisë së Himarës Fredi Beleri, duke theksuar se vendimi nuk përputhet me dispozitat e shtetit të së drejtës. Sipas ministrisë së Jashtme Helene Beleri rezulton i vetmi arrestuar për akuzat që lidhen me zgjedhjet. Vendimi gjithashtu ngre pikpyetje për ekzistencën e arsyeve politike të mbajtjes në paraburgim, pasi shkakton pengesa esenciale në marrjen e detyrës si kryebashkiak, thekson komunikata. Ka dështuar seanca për konkluzionet finale të mbrojtjes për incineratorin e Elbasanit. Seanca është shtyrë për më 8 qershor në orën 9:30 minuta. Shka ka qenë mungesa avokatëve të pandehurve Bardyl Çabiri dhe Serafim Papa. Brenda kafazit të xhamit të gjykatës së posaçme nuk ndodhe ish-ministri i mjedisit Lefter Koka. Ai kishte sjellë një deklaratë që nuk do të merrte pjesë në seancë. Ndërsa i pranishëm ka qenë Alqi Blako, i cili për disa minuta ka lexuar raportin mbrojtës përpara togave të zeza. Prokuroria e posaçme ka kërkuar për 10 të pandehurit në total 57 vite burg. Nga 10 vjet heqje lirie është kërkuar për Lefter Kokën, Mirel Mërtirin dhe Klodian Zoto, ndërsa Stella Gugallia rrezikon të dënohet me 7 vite burg. Është bardhur ngjarja e ndodhur mbrëmjen e 25 majt ku shpërtheu një sasi tritoli në një fastoneri në pronësi të një biznesmeni italian. Pak ditë pas vendosjes së një sasi e tritoli në një fasoneri në Tiranë, policia ka zbardhur ngjarjen dhe ka vënë në pranga 46 vjeçarin Edmond Arapi, i cili akuzohet si porositës i vendosjes së lëndës plasëse, mbrëmjen e 25 majt në një fasoneri në pronësi të shtetasit italian Roberto Del Daido. Burime për Panorama Televizion bëjnë të ditur se gjovënja me vlerë 100.000 euro ka qenë shkaku i vendosjes së eksplozivit në derën e fasonerisë së biznesmenit italian në zonën e Freskut në Tiranë. Sipërmarrësi italian nuk pranoi të paguajë shumën që i kërkohej me forcë nga Edmond Arapi, 46 vjeç, pas mosmarrveshjeve që dyshohet se nisën për çështjen e fasonerisë. Të njëjtat burime bëjnë të ditur se 46 vjeçari ka kërcënuar disa herë Del Gaidon, duke i kërkuar të paguante shumën, për ndryshe do ta pësonte keq. Pasi italiani nuk e ka paguar gjobën, Edmond Arapi ka kontaktuar me 16 vjeçarin, duke i premtuar një shumë për 100.000 lekësh, dhe ky i fundit ka vendosur edhe tritoli në fasonerinë e Del Daidos. Agjentët e komisariatit numër 4 arritën të gjurmojnë autorin që vendosi lëndën plasëse dhe bëhet fjalë pikërisht për 16 vjeçarin, i cili u kap në kamës. Ndërkohë Arapi nuk ka folur gjatë arrestimit, ndërsa pronari italian i fasonerisë është larguar në Itali. I vetmi që ka folur përpara hetuesve është 16 vjeçari, i cili ka thënë se Edmond Arapi e ka paguar për vendosjen e tritolit. Mbi 1000 bim kanabis janë gjetur pas kontrolleve me dronë në zonat e thella të vaut të Dejës. Lënda narkotike u zgjesua me anë të djegjes. Sipas policisë, në fazën e 4 të operacionit Alpe të Pastra që zgjati 2 ditë, u angazhuan 90 forca policore dhe 6 dronë. Në fazën e parë të kësaj, në ditën e parë u zgjesuan 830 bim kanabis të cilat ishin kultivuar në fshatin Sum. Në ditën e dytë në fshatin Vjerdh u zbuluan 200 fidan. Kultivuesit e tyre ende nuk janë identifikuar nga policia. Deri më tani në të 4 fazat e operacionit anti-kanabis janë gjetur mbi 10.000 fidan. Prisha një pallati në zonën e Skelës në Vlorë është kundërshtuar nga disa banorë. Një nën me të bijën kanë hipur në tarracën e ndërtesës dhe kanë kërcënuar se do të vetë flijohen. Ata u zbritën me forcë dhe vajza u shoqëruan në polici. Godina do të shembet pasi ky blok banimi do të rehabilitohet.
Shembja një pallati dykatësh në zonën e Skelës në Vlorë, ku jetojnë 7 familje, u bë shkak i kërcënimit me vet flijim të një nëne dhe bie. Ato kanë kundërshtuar vendimin dhe kanë nipur në taracën e ndërtesës. Pas negociatave, policia i zbriti dhe shoqëroi me forcë vajzën për në komisariat. Prishin e ndërtesës e kundërshtuan dhe banorë të tjerë, të cilët nuk kanë mundur të nxjerrin jashtë rrobat dhe orendit shtëpiake. Vendimi për shembjen e kësaj ndërtese lidhet me një projekt për rehabilitimin e zonës. Mbi 30.000 maturant që nënshtruan këtë të njëjtë testimit të gjuhës së huaj. Edhe këtë vit teza qarkulluan publikisht ndërsa maturantët ishin duke i plotësuar ato, ndërkohë nxënësit mohojnë që të kenë kopjuar. Mbi 30.000 maturant ju nështruan këtë të njëjtë testi të gjuhës së huaj. Testimi nisi në orën 10 dhe përfundoi në 12:30, ndërsa për herë të parë ambientet ku bëhej provimi survejohej nga kamerat. Por edhe këtë vit, 30 minuta pasi nisi testimi, teza e gjuhës angleze qarkullonte jashtë ambienteve të sallave ku bëhej provimi. Për Panorama Televizion, maturantët thanë se teza ishte i nivelit të mesëm dhe deklaruan se nuk ishin patur mundësi për të kopjuar. Jo, fare. Kopimi? Ja. Gjithë qetësinë e vet. Pe provimi? Shumë mirë. A keni kopjuar? Jo. Jo, o fare. Po thuj se gjithë, a kam lënë ca të vogla, po... Shumë i vështirë. Vështirë? I vështirë shumë. A keni pasur mundësi kopimi? Jo, fare. Keni lëvizur në asnjë moment? Fare. Çfarë note mendon se do marrësh? Besoj 8. Aq. Jeni shumë i vështirë. Çfarë niveli ishte, B1, B2? Ishte ajo B2, duket. B2. A qen pak vështirë, sa nga që ishim edhe larg nga njëri tjetri dhe ishte pak si vështirë gjithë situata për të komunikuar me njëri tjetrin. Por pastaj zbëj fjalë se nga që shkolla jonë kishte edhe kamera. Jo, nuk kam gjë asnjë shqetësim, kështu që nuk mendoj se kam pasur mundësi të tjera të komunikojnë. Jo, kisha emocione edhe pse ne këtu tek Sami Frashëri kemi bërë një paraprgatitje, një paraprovim tek lënda me zgjedhje për të pasur një ide se si do jetë provimi i maturës. Shqetësuese me të fakti se studentët nuk kanë besim tek arsimi publik në Shqipëri. Ndaj 1% madhe thonë se studimet e larta do i zhvillojnë jashtë Shqipërisë. Unë personalisht e mendoj jashtë. Pse jashtë dhe jo këtu? Po për shkak të cilësisë të universiteteve dhe mundësive më të larta të punës në të ardhmen. Kjo është një pyetje që kësi me delen, them drejtën, se unë kam dëshirë të iki jashtë në Gjermani të studioj atje. Të them në vërtet, në fillim të vitit, në fillim të këti vitja kam parë mundësin për jashtë. Një javë më vonë, maturantët do ju drejtojnë sëri sallave për të zhvilluar testimin e gjuhës Shqipe dhe provimi matematikës më 13 qershorë. Lënda me zjedhje është dhe testimi i fundit, i cili do të zhvillohet me 19 qershorë. Ndërsa maturantët shkodrane kam vlerësuar nivelin e testit të gjuhës së huaj si mesatar, sa i përket studimeve të larta, pjesa më e madhe e tyre mendojnë të vijojnë jashtë vendit pasi kanë më shumë garanci për të gjetur vende pune me paga të larta. 1620 maturant në Shkodër për rreth 2 orë 30 minuta plotësuan testin e provimit të parë, atij të gjuhës huaj. Për nxënësit cilësor, niveli vështirësisë së testit ishte mesatar. Ata thanë se pyetjet ishin pjesë e programit mësimor. Unë jam përgatit, nuk është se ishte shumë i vështirë, po niveli normal. Po normal, si vitet e tjera. Shumë mirë, ishte i vështirë, po okay, edhe. Çfarë niveli kishte për ju i vështirë? Çfarë ishte? Mesatar. A se ndonjë vështirësi në provim? Jo, ishte tamam mirë. Çfarë niveli ishte për ju? Kishte lloj-lloj niveli, është edhe nivel për mesatar edhe për nivelet në larta. Për një studenti që është në mesatar, mund të ishte i thjeshtë, nuk ishte dhe bëhon shumë i vështirë. Pasi të përfundojnë provime, disa nga ta mendojnë të vijojnë studimet e larta jashtë vendit. Moti i për joshtë, po farë, do në të nëjtë në provimet. Se së noni jashtë Shqipërisë? Nuk e di, moti i për mundësi në oshtë. Jashtë Shqipërisë. Se? Po se së di, së është e mushë në fakritet, të kam shumë që fmi i joshtë. Mendoni se është një ardhme në njërë, saj përket studimeve të uaj e joshtë? Po. Vitet e fundit shumë të rinë kanë praktisur Shqipërinë. Disa nga ta janë larguar për të punësuar dhe të tjerë për studime. Një qershori është dita që i dedikohet fëmijëve, por jo për të gjithë është një ditë feste. Në krye qytet të miturit që dalin çdo ditë për të kërkuar lëmosh për të mbijetuar, thanë për Panorama Televizion se nuk e kanë festuar asnjëherë festën e tyre.
Kjo e inte do duhet të ishte dit feste, por për shumë të mitur në kryeqytet të cilët qëndrojnë në kryqëzimet e Tiranës çdo ditë, një qershori për ta nuk ka asnjë kuptim të veçantë. Ata shprehen se nuk e kanë festuar asnjëherë këtë fest. E ditit çfarë feste është sot? Jo. Sot, si e festove? Prindërit të kanë blerë ndonjë dhuratë apo ke shkuar te shokët, te shoqet për ta festuar së bashku? Asherë, kam ikë asherë kësot që, po kam ikë mamin kërë që shme vogël, 5-6 vjeqe. Po pëse asherë nuk e ikur të shoqe dhe të shokët, për ta festuar një që shorin fesën e fëmive? Asë është shme rëndësishme? Mendojnë që nuk është rëndësishme? Jo. Po pëse ke këtë ide? Së di. A dëshiron që ta festosh një që shorin si pash moshatarët e tu? Po, pësoj, dua, po... Po pse nuk i afruar pran tyre për ta festuar? Po, se di, se kam dit të një herë, do thënë, që mi se qorë, një se sërë është shumë fest të male për një një fëmi. Një qershori është festa fëmive, cili është urimi jot për të gjithë fëmijët që po në ndjekin? Onë në thema të vërët gëzuar një qershorin. Po, dikush e ta ka arruar sot ty festën e fëmive? Jo. Po, di në qershor, një qershor, po, di Një qershori është një ditë festive, por është edhe një ditë sensibilizimi për t'i thënë jo dhunës dhe abuzimet ndaj fëmijëve. Një poezi për çdo ndjenjë është libri i parë me vjersha i shkruar nga një 11 vjeçare nga Elbasani. Jasemina Dalipi e promovoi librin në shkollën ku mëson. Voglushja thotë se frymëzohet nga familjarët, mësueset, shoqet, por edhe nga bukuritë natyrore. Kjo voglushe nga Elbasani është shumë apasionuar ndaj poezis. Jasemina Dalipi, ditën e festës së fëmijëve, ka botuar librin e parë, një poezi për çdo ndjenjë. Mësueset e saj promovuan librin e 11 vjeçares në ambientet e shkollës Fadil Guramani, ku ajo është nxënëse klasës së 5. Jasemina tregon se për të shkruar vargje e frymëzon gjithçka. Një poezi për çdo ndjenjë, ai flet për natyrën, prindërit, mësuesen, nxënësit, edhe gjyra tona që në rrethojnë në jetën e përditshme. Për të qenë një shkrimtare, më kam bështetur mësuesja, prindërit, dhe gjithashtu dhe duke biseduar me shokët, shoqet. 11 vjeçaria me origjinë çame, thotë se nuk do të ndaloj së shkruari. Librin e dytë mendon t'ja dedikoj rënjëve të saj. Ideja ime më e madhe është që librin e dytë ta filloj me titullin çamëris, sipas historisë që më ka treguar gjyshi im në të shkuarën. Jasemina zgjedh të përcjellë dhe një mesazh përmes recitimit të një prej vjershave të saj. Nuk ka gjë më të fortë se dashuria, nuk ka gjë më të fortë se perëndia. Gjithçka që na rrethon nuk është vetmia, por dashuria. Gerald Rica është një adoleshent me spektër autik. Ai hapi ekspozitën e parë me 30 piktura në Laç në ambientet e gjimnazit ku mëson. Në këto punime shfaqet bota e tij e pastur shpirtërore pasi pikturat janë me shumë ngjyra. Gjatë aktivitetit e ëma lotoi nga gëzimi që i biri mundi të hapë një ekspozitë. Për Gerald Ricën kjo është një ditë ndryshe. Adoleshenti me spektër autik ka konkretizuar pasionin e tij për pikturën duke hapur një ekspozitë në shkollën e mesme At Shtjefën Gjeçovi në Laç. Në këto piktura me shumë ngjyra tregohet bota e pasur shpirtërore e Gerit. Nxënësit e klasës së tij dhe mësueset i pëlqyen shumë portretet dhe peizazhet, gjithashtu vlerësuan dhe përkushtimin e prindërve të tij. Pikturat e tij flasin vetë. Ne jemi shumë të gëzuar sot që ndoshta shkolla, qëllimi i shkollës është gjithë përfshirja, pranimi i të gjithë nxënësve, dhe shpresoj që ne të kemi arritur sot përmes këtij aktiviteti realizimin e misionit të shkollës. Provon veçon sfidat forta tek njerëzit e fortë, tek njerëzit e përkushtuar, tek heronjt siç janë Bona dhe Beni. Prindër të përkushtuar, heronj për fëmijët e tyre dhe një shembull frymëzimi për të gjithë ne. Valbona, nëna e Geraldit, është mësuese. Shprehet e emocionuar që i biri edhe fal mbështetjes së mësueseve. Mundi t'ia dalë duke hapur këtë ekspozit. Unë jam henare për stafin, për drejtuesen e shkollës, për mësuesen që më kanë ndihmuar të ma bëj më të lehtë dhe më të bukur ardhin e djalit tim në shkollë, të ndjej si të gjithë të tjerë,
dhe një falënderim shumë të madh për ju koleg, për ju nxënës, për të gjithë që i jepni shembullin dhe tregoni se jeta është e bukur për të gjithë. Ju faleminderit. Pasi dëgjoi fjalët e nënës, Geraldi dha një përqafim të ngrohtë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky tha se ardhmja e vendit të tij është Bashkimi Evropian. Gjatë takimit me homologën moldave në samitin e 17 vendeve anëtare në Moldavi, Zelensky theksoi gjithashtu se Ukraina është gati për të bashkuar me NATO-n. Ndërkohë sulmet ruse janë intensifikuar në Kiev duke lënë pas viktima dhe të plagosur. Ndërsa Rusia intensifikoi sulmet mëngjesin e sëntes në kryeqytetin e Ukrainës Kiev duke lënë viktima dhe të plagosur, presidenti Volodymyr Zelensky ushtroi presion që Ukraina të jetë pjesë aleancës ushtarake të NATO-s, teksa ju bashkua udhëheqësve evropian të njëjtë në Moldavi. Gjatë takimit me presidenten moldave Maia Sandu, Zelensky përsëriti thirrjet për avion luftarak perëndimor, ndërsa tha se qeveria e tij po përgatit një takim të arshëm për të diskutuar propozimet e paqes në Ukrainë. Samiti 27 vendeve anëtare të BE-s dhe 20 vendeve të tjera evropiane po zhvillohej vetëm 20 kilometra nga territori Ukrainas dhe pranë rajonit separatist të mbështetur nga Rusia. Moldavia po kërkon një rrugë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, ndërsa presidenti i Ukrainas theksoi mbështetjen e vendit të tij për integrimin e saj në Bashkimin Evropian. Ju mbështetet njerëzit tanë, refugjatët tanë që u larguan në ditët e para të luftës, dhe ne nuk do ta harrojmë kurrë. E ardhmja jonë është në Bashkimin Evropian. Ukraina është gati të bashkohet me NATO-n. Sandu tha se ajo mbështet përpjekjet e Ukrainës për paqe dhe gjithashtu dëshiron që bisedimet për hyrjen e Moldavisë në Bashkimin Evropian të ecin sa më shpejt që të jetë mundur. Në një takim të veçantë të ministrave të NATO-s në Oslo, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg tha se Rusia nuk mund të vërë veto ndaj antarësimit të Ukrainës, megjithëse Gjermania theksoi se kjo nuk do të ishte mundur përsa kohë Ukraina është në luftë. Ligjvënësit amerikan po shohin mundësinë e krijimit të një tribunali ndërkombëtar për të gjykuar krimet e Rusisë. Senatorët dhe diplomatia e lartë për drejtësinë penale globale diskutuan përpjekjet aktuale të SHBA-s për ta bërë gjykatën realitet e shkëputur nga tribunali i Hagës në mënyrë që Rusia të jetë përgjegjëse për krimet dhe agresionin ndaj Ukrainës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës po shohin mundësinë e krijimit të një tribunali ndërkombëtar për gjykimin e krimeve të Rusisë. Ligjvënësit amerikan kanë shprehur mbështetje për krijimin e një tribunali ndërkombëtar, por të jetë i ndarë nga gjykata ndërkombëtare penale me Selina Hag, në mënyrë që t'i hapet rruga gjykimit të krimeve të agresionit rus që kanë ndodhur gjatë luftës në Ukrainë. Senatorët amerikan dhe diplomatia e lartë amerikane për drejtësinë penale globale, Beth Van Schaak, diskutuan përpjekjet aktuale të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ta bërë gjykatën realitet, në mënyrë që Rusia të jetë përgjegjëse për krimet dhe agresionin ndaj Ukrainës. Ky diskutim u mbajt gjatë një seance dëgjimore të Komisionit për Marrëdhëniet me Jashtë të Senatit në 31 maj. Van Schaak theksoi ndikimin e madh që do të kishte kjo gjykatë, duke deklaruar se këto përpjekje do të çonin në gjyqin më të rëndësishëm në histori, që nga Nurembergu, që rezultoi me dënime për shumë kriminal nazist të luftës. Van Schaak detajoi gjithashtu implikimet ndërkombëtare, duke thënë se një gjykatë ndërkombëtare për krimet e agresionit ka mundësi të implikojë Bielorusin për ndihmën në aktet e agresionit rus. Departamenti Amerikan i Shtetit shpreson gjithashtu se krijimi një gjykate kundër agresionit do të dërgonte një mesazh ndërkombëtar kundër shkeljeve të ngjashme flagrante të sovranitetit shtetëror, tha Van Schaak. Si presidenti francez Macron, po ashtu edhe presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky, së fundi kanë bërë thirrje për krijimin e një tribunali të tillë të pavarur ndërkombëtar. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për të njohur me zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota, mund të informoheni në kohë reale në faqen tonë zyrtare të internetit panorama.com.al. Faleminderit që na ndoqët bashkë, miru pafshim.